Në Olta sambël që je, po të burit ta ka vje zemër me like, apo me komplimente të këngë? Po pra si është historia njohjes? Ta dini ju, Ivi është edhe me jëmbët se unë. Po zjedh, të ketë një balancë të mirë në aspektin karakterial të ti. Jemi njohur në shkollë, ka qënë një histori të cilën e kam shtyrë, si të them, nuk kam dashur që ta motivoj, por kur gjërat janë të shkruara në jetë, ndodhin edhe sa do ti të mundohesh të mos i hapësh dritare, është jeta ajo që të hap derën për të hyrë. Ju të studionit për? Për juridik. Të dy? Pa. Kush e bën ligjin në shtëpi? Tashi, e balancuar. Po kuptohet që mamat e bëjnë.